Përshëndetje. Mirëmëngjes. Abaz, përshëndetje. Përshëndetje edhe një herë të nderuar miq që jemi tani me rektorin e Universitetit të Prishtinës, Hasan Prishtina, zotin Naser Sahitin, me cilin do të flasim për ofertën e UP-s për studentët e rinj. Besoj që tash është koha e duhur kur studentët të vendosin se ku do të studiojnë, çka do të studiojnë, çka ju ofron UP-ja si universiteti public i cili sjell do thot ka drejtime të shumta në kuadër të tij, në umbrellën e tij, por gjithsesi edhe është shumë i lirë. Shumë i lirë. Vitin e parë kanë gratis edhe më tutje, apo jo rektor? Po vërtet është, ashtu është. Rektori e shoh që është duke i konsultuar disa informacione të reja të cilat po besoj që në vazhdimsi vijnë apo jo. Sa i përket gjendjes në UP, por tash maturantët e kanë kohën, rektor, kur duhet vendosin se çka të studiojnë, ku të studiojnë, pse duhet me zgjedhë Universitetin e Prishtinës? Spori, falenderit për ftesën e për mundësin që t'i ofrojmë maturantët në të kushte të cilat jemi duke i përjendu për shak të rathonave të vështesuara. Universiteti i Prishtinës ka qenë dhe mbetet si çdo herë, synimi kryesor i shumicës prej maturantëve, në Kosovë. Universiteti i Prishtinës ka dëshmuar dhe vazhdon të mbetet institucione më kredibil e arsimit lartë në hapsirat shqipfolse. Natyrisht, na përkujdesme që këtë pozicion jo vetëm që ta ruajmë, po ta përmirësojmë në vazhdimësi. Në këtë kuadër hem edhe shumë gjëra që kanë bënë drejt për drejt me studentës, që është përvojtja programet studimore, reformimi tyre, qasja ndaj studente e shumë gjëra tjera. Pra kemi përmirësuar vit pas viti edhe këtë vit do të kemi çka të ofrojmë për studentë rinj. Dhe këtë vit keni organizuar dhe sesione të ndryshme informuese për studentët e rinj, që është një risi e cila është shumë e rëndësishme, po besoj, për të informuar gjithë ata që jam synë UP-s. Kjo është shumë e vërtet. Ne kemi organizuar për studentë sesionin ndryshme të informimit, por kësoj rodhe pra po thamë për shkak të rrethanave, e kemi ndryshu pak qasjen, kemi organizu vizita, dhe më thonë, në njërë të organizuar nga çdo fakultet, nga çdo njësi akademike, në për shkolla për kace, ku fakultetet shohin që mund të kenë, të jemi burim të studentve, kretë jo me qëllim të informimit ma për nga afër të studentve me mundësi që ofrohen në Universitetin e Prishtinës, po për pos kësaj kemi përgatitur edhe kampanja informuese në për rrjetet sociale, me qenë se mundësi tjera në rrethonat e diskutuese nuk kemi, pra nuk kemi mundësi të ftojmë studentët, themi të organizojmë në kampus Universitetit të Prishtinës ceremoni informuese për ta, por besojmë që në këtë mënyrë kemi arrit të dërgojmë mesazhin të studentët të interesuarit se çka mund gjejnë nëse ata përcaktuan të studiojnë në Universitetin e Prishtinës. E mu po më intereson me vitën se sa studentët pranohen në këtë vit? Numëri studentët për këtë vit nuk është i përcaktuar ende, për arsye se ne së pari presim përfundimin e testit të maturës, pastaj e ftojmë fakultetet që të dërgojnë propozimet e tyre. Propozimet bëhen në bazë të limiteve të përcaktuara nga agjencioni i akreditimit, edhe pastaj ne e dim shifrën përfundimtare që do ta kërkojmë të aprovohet nga moshti. Për këtë arsye mendoj që është më mirë ju të na ftonë edhe në një emision diçka të ngjashëm pas përfundimit të testit maturës, sa atëherë do të kemi mundësi të japim shifra më të sakta për nivelin studimeve bachelor. Drejtimet që kanë qenë shumë të populluara me studentët, ashtu themi. Cilat kanë qenë? Ato drejtime pak a shumë në aspektin e kërkesës janë tradicionalisht fakulteti ekonomik, fakulteti juridik, fakulteti mjekësisë, fakulteti edukimit, disa programe në fakultetin filozofik dhe filologjik, për shembull departamenti i gjuhës angleze. Këto janë kryesisht drejtimet dhe programet ku ekziston interesimi më i madh i studentëve. Ne jemi të interesuar dhe jemi duke bërë përpjekje të vazhdueshme që gradualisht fillojmë ta kthejmë fokusin e studentëve edhe nga programet më pak të kërkuara që janë deficitare, kryesisht programet ndryshme në fushën e shkencave të inxhinierisë e të ngjashme,
edhe mund të them që viteve të fundit veç kanë filluar të vrejnë rezultate, kemi një interesim pak më të vogël të student për ato drejtimet që kanë shumë të kërkuara të kaluar, edhe ne do të vazhdojmë punojmë edhe më të tjerë që të zvogluhet kërkesa, natyrisht nuk mund t'ja ndalojmë, asnjë student të aplikojë atë ku dëshiron, po me informim adekuat ju bëjmë dije që ndoshta është edhe në interes tyne të shoqërisë gjithsesi që të orientohen nga drejtimet defizitare, për arsye se në rastet e tilla studentët punësohen pa ndonjë problem në tregun e punës. A keni menduar që mos më hap ndonjë konkurs? Do të pas parasysh edhe tregun e punës si është? Ne jemi duke punuar në drejtim, por nuk është që është marrë ndonjë vendim, themi një program i caktuar mos të hapet. Kërkesat të zvogluhet, po mos të hapet fare është pak më problem, për arsye se kërkesat vijnë nga fakultetet dhe nëse programi tashmë është akredituar nga agjencioni e akreditimit, kjo nuk kupton që atë është bërë një analizë paraprake se sa plotësohen kushtet mbrana fakultetit, por një analizë që nuk e kemi në dispozicion është sa ka nevojë tregu i punës për profilet të caktuara. Ne kemi plan, unë është në programin të në si rektor që ta kemi një student të tillë, nga ai pastaj mund nxjellin përfundime të cilat mund të kenë për pasojë ndoshta edhe reduktimin, ndoshta edhe mbylljen e përkohshme të ndonjë programi, në çfarë konstatohet që nuk ka fare nevojë tregu për programe të tilla, por kjo do të bëhet me kujdes, për arsye se prapë nuk jemi të interesuar drejtën e dikujt për të studiuar në program të caktuar ta ndalim, por do të ofrojmë oferta pastaj. Përmendet pak më herët, më falë shpat, drejtimet deficitare. Cilat janë drejtimet deficitare në Universitetin e Prishtinës? Drejtimet e tila janë drejtime një pjesë e madhe në fakultetit e inxhinierisë. Inxhinieri elektrike, inxhinieri të ndërtimit, inxhinieri mekanike. Jo të gjitha për shemb, dhe atje, po në inxhinieri elektrike ka programe që mbushën në tërsi dhe nuk mund t'i prenojmë gjithë që kërkojnë, po pjesa më e madhe nuk plotësohen nëse kemi një inxhinieri mekanike dhe një inxhinieri ndërtimit. Pastaj drejtimet deficitare janë po ashtu disa drejtime në Fakultetin e Shkencave Matematike Natyrore, programi fizikës, programi matematikës e të ngjashme, pra kemi një grup të programeve që nuk plotësohen e për cilët ka nevojë tregu i punës. Ne mundohemi që t'i nxisim studentët të studojnë programe të tilla deficitare në përmjet marveshje me partner të cilat parashohen pas të rëndarit bursave për student në mjërë që ata të motivohen, po ashtu kemi lecira për student të fitojnë bursin në universitet nëse janë nga programet e tila. Kjo është aja që ka mund bëjmë për momentin, po unë me ndojnë dimë matë modhe do tjetë studimi që për mene kur të regon qartë që nëse studion programet caktuar ti mund pritë që do të punësuhësh ma letë dhe do të paguash ma mirë, e në programet të caktuara, gjosat janë minimale për punësim, unë mendoj kjo është, themi, ai qëllim përfundimtar për çka studentët vinë të studiojnë, edhe sigurisht që do të reflektohet pastaj edhe në orientimin e tyre. A ka më shumë kërkesa se sa që ofroni ju? Në programet që ju i quajtë të mbi populluara, po, ka më shumë kërkesa, edhe pse vitet të fundit tash ai proporcion ka shku duke u zvogluar, me qenë se në përgjësi numëri i studentve ka rënë, numëri të interesuar për të studiuar ka rënë, kjo ka bërë pastaj që edhe e kërkesa dhe për programe deficitare të zvogluat, po ende ka më shumë se sa ofruar vendet të lira. E në ndërkohë ndesha t'ju pyse dhe për këto dy vitet e fundit që po balafaqomi edhe me COVID-19, është aplikuar një metode e re online, edhe se sa ka dëmtu kjo kryesisht për perspektivën e studentave, komunikimin me profesorat, normalisht që është komplet ndryshe, po duke pas parasysh që nuk ka pas edhe alternativ tjetër? Në fillim, kur jemi përfaqësuar me problem të pandemisë, ka shku relativisht mirë çështja e ligjërimit të mbajtjes ushtrimeve në formën virtuale, por me kalimin e kohës ka shku duke vështirësu gjendja për arsye se thjesht ka humb motivi për të studentët i për cilë ligjëratat, po edhe profesorët natyrisht duhet të kenë motiv të punojnë me ta, nga distanca është problem me ruajtje një motiv të tillë. Kjo është ai reflektimi i parë që ka pasur si rezultat i zgjatjes së pandemisë. Pasoja definitivisht është evidente, niveli i
themi i studimeve nuk mund të krahasohet me rastin kur ai zhvilluat me prezencë fizike, jemi shumë vetëdijshëm dhe ne sa herë që kemi pas pak hapësir, vazhdimisht duke i përcjell numrat, kemi provuar që të përshtatemi situatës edhe aty ku ka mundësi, kemi ofruar mësim me prezencë fizike, por nuk kemi mundë me shku më larg se sa themi ofrimeve i ushtrimeve laboratorike me prezencë fizike, se ushtrimeve klinike në Fakultetin e Mjekësisë, disa programe në Fakultetin e Arteve, ku prezenca fizike është e domosdoshme. Në raste tjera, ku numri studentëve ka qenë më i madh, jemi kanë të detyruar çdo herë që mësimin të ofrojmë në mënyrë virtuale. Unë veç shpresoj që shifrat e fundit që po paraqiten në opinion, vërtet të ruhen, mos të rriten, e të shkojnë duke zvogëluar edhe më shumë, ashtu që nga një tetori të fillojmë me prezencë fizike, ky vetë në mbetet si i tillë dhe duhet të shikojmë pas vitit pasuse ashtu sa të rrim të kompenzojmë. Studentët jam i bindur që do të kenë mundësi të kompenzojnë. Problemi më i madh natyrisht është me nxënës nivele më të lartë, po për ato nuk jam edhe më kompetent të flas. Gjithsesi është një temë shumë e rëndësishme kjo që po diskutojmë, e veçanti për maturantët dhe cilët përveç drejtimeve që kanë qenë deri më tani, ka ndonjë drejtim të ri që është ka hyrë në kuadër të Universitetit të Prishtinës? Po, tradicionalisht ne provojmë të ofrojmë risi dhe në kuptimin e programeve, edhe pse këtu jemi duke vepruar me shumë kujdes, për arsye se jemi të interesuar të mbajmë programet vërtet për cilat ka nevojë vendi. Si do që tjetë, ne edhe këtë vetë kemi 4 programe të reja që ofrohen në nivelin master janë 3, një për tyrë është në nivelin bachelor, një është një redik, një është në fakultetin e arteve dhe dy janë në fakultetin filologjik. Ndërkaq edhe programe tjera që nuk janë tërsisht të reja, janë të reformuara në kuptimin e përmbajtës për arsye se shkojnë në akreditim që nën kupton janë ndryshuar në mos të madhe, për këtë arsye do të nështon procesit të akreditimit edhe jenë proces final të pranimit të themi aty në vendim përfundimtare nga agjencia pastaj për akreditim të tyre. Sigurisht desha ndalem edhe të kjo temë që sa po e përmendet të reformat në programet studimore të UPS. Tashmë janë duke bërë, disa janë bërë, ku keni arrit dhe cilat janë rrisit që i sjellin këto reforma? Këto reformat programet studimore në rend të parë kanë të bëjnë me përshtatin e përmbajtjes së programeve, nevojave që ka shoqëria, institucionet, kompanitë. Ne për këtë qëllim kemi kontakt të afërt nga me përfaqësues të bizneseve në shumicën e fakulteteve që programet e tyre nxjerrin kodra për ekonominë, kemi të ashtu quajtura burde industriale, disa për tyre kanë qenë edhe më herë tash i kemi reorganizu, edhe nga të borde ne morën feedback për nevojat që ka ekonomia, tregu i punës, për profilit që ata kërkojnë edhe ato mundohemi që të reflektojnë në programë studimit. Kjo është një, reforma tjera kanë të bëjnë me mënyrën organizimit të procesit qëmur edhe vlerësimit të studentëve në mënyrë që këto gjëra të jenë në përputhje me standardin aktual të universitetet që shparashien me kriteret e Bolonjës. Dhe sigurisht, kur i përmend kriteret e Bolonjës, universitetet jashtë Kosovës dhe bashkëpunime ndërkombëtare, është shumë i rëndësishëm edhe ndërkombëtarizimi i Universitetit të Prishtinës. Ku jemi me këtë drejtim? Është një çështje shumë e rëndësishme, është poshtë një prej themi çështjeve kyçe të cilat ne jemi të interesuar të punojmë. Universiteti i Prishtinës ka marrëveshje bashkëpunimi me shumë universitete tjera të Evropës edhe më gjërë. Kodrët atyre universiteteve zakonisht parashihet këmbimi i kodrit edhe i studentve. Në këtë kontekst një aspekt Universiteti i Prishtinës kaluar në kanë gecë, edhe ato kryesisht kur është bërë fjalja pranimi i studentëve nga jashtë në universitetin tonë, për arsye se te ne kanë mungu programet në gjuhën angleze. Kjo është themi çështje elementare për marrë student nga jashtë me studion në Universitetin e Prishtinës. Në këtë drejtim ne kemi lëviz edhe jemi në konsultim në ngushtë me dekanët e njësive akademike që nga një tetori se cili prej fakulteteve të ofroj grupin e lëndëve që do të ofrojnë edhe në gjuhën angleze.
Në këtë mënyrë, pastaj do të kemi mundësia të marrëveshje të bashkëpunimit të realizojmë në mënyrë dëshme, jo vetëm studentët tonë të shkojnë jashtë, po dhe të tyjnë të vinë në Universitetin e Prishtinës. Këtë do të ndikojë dukshëm në ndërkombëtarizim edhe në përmirësim përsëri të cilësisë studim për arsye se ne i shohim, marrim feedback nga ata studentë edhe nga ja, pastaj ne i reflektojmë në përmbajtje të programeve. Përveç kësaj, ne do të punojmë që programet e reja që do të ofrohen, tash do të jenë mundësisht të ofrohen në gjuhë angleze sa më shumë. Kërë kjo prapë atë me qëllim pra të pranimit të studentëve ndërkombëtar më shumë në Universitetin e Prishtinës, që shka qenë para shumë vitesh traditë, ne jemi të interesuar ta rikthejmë. Por kjo është duke bërë në lidhje me ndërkombëtarizim për arsye se ne konsiderojmë që është shumë e rëndësishme. Përveç këtyre që përmendem, kemi edhe zhvillime tjera në kuptimin e konkretizimit të marrëveshjeve të cilat tashmë, po dhe marrëveshjeve të reja. Aktualisht jemi në bashkëpunim me Universitetin e Tiranës në kodër të përtrirjes së marrëveshjes të shohim gjëra konkrete, specifike, kuptimin e këmbimit të mësimdhënësve për qëndrimin e shkurtër një javore në Tiranë, të Tiranës te ne me qëllim të ofrimit të legjëratave. Marrëveshjen jemi domethënë tash në finalizim, besoj që shpejt do ta shkruajmë edhe do ta bëjmë edhe publike. Po, ndërsa më dali zotin Nasser se të pas parasysh që ka shumë studenta dhe ka edhe shumica që edhe nuk munden me zhvillu studimet që i përkasin. A ka me pas bursa? Po, do të ketë ndonjë ndim ne, që do të lirohen studentat ose... E, bursa ka pas, në kalume, o do të ketë edhe tash, janë kriteret e para para si mund të fitojnë studentat bursat, kësë është nota mesatare, po e ndryshme për fakultetet e ndryshme, edhe pastaj është, do me thonë, sasia e para parë me vendimit shqirë drejtues deri në çfarë mose mund të bëhet ndarja bursave. Aja ka ekzistuar gjithmonë edhe do të ekzistojë edhe tash. Aktualisht, për shfrytëzoj rastin, ta cekin një problem që e kemi realisht me realizim të pagesës bursave për studentë aktual të cilat janë do, po për shkaq që teknike kemi një vones, kështu që kërkoj mirë kuptim për studentët, nuk është që nuk jemi dieni, po nuk është të mvorë për neve, po është një problem teknik në Ministri të Financam, por jemi duke marrë me ato dhe besoj që shumë shpejt do të lirohet mundësia e ekzekutimit atyre pagesave. Kështu që kjo është një lajm shumë i mirë për gjithë studentët bursist, që shumë shpejt, por urojmë që kjo shumë shpejt jetë shumë shpejt. Na jemi duke punu, po si thash nuk është prej neve, po jemi komunikim të për të thonë orësh me Ministrinë e Financave që ta ekzekutojnë pagesën e studentëve. Si, pas parasysh gjithë këtë punë, a ka nevojë për staf akademik, administrativ? Po është një, po është një çështje e rëndësishme. Ne ka pas kohë gjatë që nuk ka pas të themi një rekrutim të personelit akademik, sidomos të ri, ndërkohë që një pjesë e kadrit janë pensionu. Kemi pas raste për fat jo shumë, po megjithatë për shkak pandemisë kur edhe kanë humbur jetën profesorët, e të cilët po ashtu nuk kemi arritur të zaventsojmë. Tash ne jemi në proces të realizimit një konkursin, kodrët të cilët na shpresojmë që do të kemi mundësi të punësojmë një numër të caktuar të asistentëve dhe mësimdhënësve të ri, me të cilët ne do të sigurojmë një përtrirje të kodrit akademik, i cili është domosdoshëm për miqësuar reforma përpara. Kemi edhe shumë pyetje për rektorin, por po i lëm për intervistën e radhës, sepse jemi krejt minutat e fundit të kësaj bisede dhe sigurisht ne duhet të zhvendosemi në pjesën tjetër të studios dhe sigurisht pasaj janë dalë më të fresh. Rektor, faleminderit shumë edhe njëherë për kohën, faleminderit për këto informacione që ndave për gjithë pretendentët për që qenë student në UP dhe po uroj që t'ju kemi ndihmuar sa do pak. Po, edhe diçka shumë e rëndësishme. Të studiosh në UP, përmenda në fillim që është shumë lirë. Kështu do të vazhdoj edhe më tutje, apo jo? Po, sigurisht, edhe ashtu viti parë, dhe me thonë, është pa pagesë, edhe ne do të vazhdojmë të rrujmë të tarifa, po kjo është edhe çështje vendimarës nivel të ministrisë, ne vendimit që mirë një zbatojmë plotësisht, në i falenderoj për ftesën edhe për mundësin që ti njëftojmë studentët, pretendentët për të studiuar me ato që ka fërë Universiteti Prishtinës momentalisht, besoj që do të kemë mundësi edhe tjera dhe tjera të ofrojmë mënyrë dhe ma specifike. Pa tjetër, se po, parendiri shumë dhe njështë. Parendiri duhet dhe. A përshkojmë në hisën tonë, Marigo? Po, pa tjetër, se po. Hajde shpatë, rektor, për për cilim. Hajde, qikne. Shumë parendirit.
Faleminderit shumë. Nëse ke Instagram kram rektor për ditë të mbarë, bëna follow, që jo, thuj blertës. Ja, unë po e përcjellim rektorin, shpaçi. Ditën e mirë, faleminderit shumë.